Libra ka vendosur për heshtimin nga partia të themeluesës Mimoza Fizi. Sipas njoftimit të faqes zyrtare të Partisë Libra, Komisioni Etikës ka vendosur në datën 13 janar për të përjashtuar Afizin me arsyetimin se ka shkelur statutin. Përjashtimi ka ardhur në referim të deklaratës së Mimoza Afizit në datën 12 janar, kur deklaronte se bërthama e partisë ka vendosur që të kërkojë zgjedhje të reja për postin e kryetarit dhe strukturave të reja. Por në deklaratën e Libras shkruhet se Afizi pa asnjë konsultim me strukturat e tjera të partisë, si dhe në mungesë të kuorumit të nevojshëm, 1/3 e bërthamës ka thritur mbledhjen e bërthamës. Kërkesa për mbledhje e bërthame rezulton të jetë firmosur dhe nënshkruar nga personat të cilët në të datë nuk kanë qenë antar të bërthamës Libra, pasi ishin dorëhequr me vullnetin e tyre të lirë nga të qenit antar bërtham, shkruhet në vendimin e Libras. Komisioni Etikës e akuzon për shkelje të statutit, por dhe çoroditje të antarëve të Partisë Libra, duke e përjashtuar nga partia. Vendimi i Afizit për të kërkuar zgjedhje të reja në parti erdhi pas kundërshtive me Ben Blushin, por ky i fundit sot mesditë dha dorëheqjen nga posti i kryetarit dhe u largua nga politika.